Përshëndetje. Sot do të përgatisim supë pule, supë me pulë. Le të shikojmë se çfarë do të përdorim për këtë recetë. Si fillim kemi 5 kofsha pule, të cilat i kemi zjerë me ujë dhe me kripë dhe pastaj ujin ose lëngun e kemi këtu, se do të përdorim përsëri. Gjithashtu kemi 2 kokra qep, gjithashtu edhe hudra, 4 thelbi hudra, kemi 4 ose 5 kokra patate. Kemi 4 ose 5 karota, ose në qofë se duam mund të vendosim më shumë. Gjithashtu kemi pak oriz, që përdorim për supë, kemi seleri, kemi piper, gjithashtu dhe kripë. Le të shikojmë se si do ta bëjmë këtë recetë. Si fillim, fillojmë me qepën. Pasi kemi vendosur vajin në zjarr, dhe vaji është i nxehtë, atëherë mund të vendosim qepën si fillim. Pastaj kam vërtetuar në qepën. Të piqemi të qëndrojmë gjellës në kokë, sepse kjo është urdhërimi që më ka dhënë gjyshja ime, kur bën diçka, sidomos përgatimin, në qoftë se nuk i ndjejte në kokë, edhe nuk e bëre atë me dashuri, nuk e ket mundësi që dalë e shishme në fund. Tani marrim dhe vendosim patatet. Dhe pastaj vazhdojmë me seleri. Kjo recetë është shumë e përshtatshme, për sa i përket kohës ku kemi ndonjë folje ose jemi të shumur. Është një ushqim i cili me vërtet na ndihmon që të rigjallërohet organizmi ynë. Edhe na ndihmon që të kalojmë sa më shpejt atë smundje që kemi. Ajo që kam bërë unë tek pula është lëkurën kofshave të pulës ja kam hedhur, nuk e përdor, që të jetë edhe më lajt si ushqim, mos jetë yra me ndërna. Është e mirë që në supat përdorim vaj ulliri, që është më i përshtatshëm. Tani hedhim dhe piperin. Përdojmë edhe kripin që kemi. Pastaj, vendosim të gjithë orizin. Tani kemi këtu lëngun e pulës, e vendosim nga të. I lem tani që të zihen mirë, dhe pastaj pasi janë zihen mirë, atëherë do të vëmë edhe mishin cilin e kemi zjerë që më përpara. Pasi ka kaluar 30 minuta që kemi zjerë, tani vëmë edhe vendosme edhe pulën. Edhe ajo që duhet të bëjmë gjithashtu është
patatet, është e mirë që t'i shtypim. Dhe kjo do ndihmoj që të bëhet lëngu më i trash. Shumë ja, si është patatja këtu. Të i shtypim. Edhe kjo do ndihmoj që të bëhet lëngu më i trash akoma. Edhe të bëhet gjella më e mirë, supa më e mirë. Edhe pastaj, ajo që duhet të bëjmë është që ta lejmë të marrë një të zirë me pulën, përfësisht 5-6 minuta. Edhe pastaj, gjella jonë, supa jonë, është gati. E me të vërtet është një ushqim i cili është shumë i përshtatshëm. Përsa përket periudave kur jemi të sëmurë, kur jemi të ftohur. Për gjithashtu është edhe një ushqim shumë i mirë për personat që shkojnë në palestrë. Sepse ka të gjithë ato që në nevojiten. Ka proteinat. Është një, faktikisht është një ushqim dimëror, por unë për vend time nuk kam problem të ha një supë të tillë edhe gjatë verës. Tash i varet se çfarë preferencës ka gjithë secili. Gjithashtu mund të përdorim edhe perime të tjera, sipas preferencave tona mund të përdorim edhe perime të tjera. Edhe t'i japim edhe atë shijen personale kësaj supe. Pasi gjella është bërë gati, e kemi lënë edhe pak të shplodhet. Edhe shikojmë tani se si është bërë, mund ta shikojmë. Gjithë kjo supë ka qenë mirë. E vendosim tani në pjatë. Kemi pak lënë më shumë. Ta e shikëm supa, është gatë, okej, okay, ndoshtë mund vini më pak ose më shumë, varet si doni. Edhe pastaj ajo tjetër që mund të bëjmë është, përdorim edhe pak limon, gjithashtu edhe pak majdanoz. E më të vërtet, atëherë kemi këtë supë shumë të mirë. Ose mund të shtrit, mund të shtrydhim edhe limon nëse dëshirojmë. Atëherë këtë e kemi gati. Ta provojmë edhe një herë. Pra, siç e pam, është një recetë shumë e thjeshtë, është diçka që gjithsecili mund ta gatuaj, është një gjë, një supë që gjithsecili mund ta gatuaj. Dhe e mira është që këtë gjë ose këtë supë në sakt mund ta hajë si fëmijët e vegjël, por gjithashtu edhe njerëzit në moshë më të madhe. Me të vërtet, është rezultati është fantastik. Me të vërtet, një gjë fantastike. Ju lutemi, në qoftë se ju pëlqeu, like, komentoni ose të bëni subscribe në kanalin tonë. Faleminderit.